mos të harrohen historitë e këqija, por mos të përsëriten ato. Nëse do isha një emoji, gjithmonë më kanë thënë je si Angry Bird. Ndoshta mund të jem Angry Bird shkaku i këtyre. Rreth e rreth bashkës ju sola tu i mendu. Vllai i madh hape synin shumë se kime pa shumë sene interesante nga unë. Si e? Mirë si e. A je mirë? Mirë Klodiani. Klodiani. Sa kalove? Mirë, zoti shtëpisë, ja? Jo. A ke prit kështu këta? Jo, vëshdo lajtash. Zoti i shtëpisë ashtu na këshyr. Yes, patjetër. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se erdhe Eliona. Mentore. Si është, mentore. Si e mentore. Si e Gerta. Mirë mbrëma, si e mentore. Ua, shtëpia. Që ku jem du edhe unë më pita. Mentor, po ku e gjete atë nofkën se komendu që Angry Bird jam vetëm unë? Më kam thonë krejtë, më ka pëlqy shumë, është një ndërlojra që e kom lu mas shumë ti preqë që ka dalë kë telefoni, smartfoni, edhe më kam bo krejtë që i përngjanë shumë. I'm happy, e du Angry Bird. Ti the vllai madh hapi sytë se do të shërë shumë gjëra. Do më pas në edhe një vlla që i thojnë Angry Bird. Edhe Alaudini që ka Angry Bird, kështu yes. Mu kjo në ofë më ka japë vetëm gjatë bigot, se për ndryshe jo. Që në kemi dy tani, yes. Mirë, e mbyllim lidhjen me juve. Temi pas pak të jo. Pse i këtë ka shpejt. Dhe tani ka ardhur momenti të njihemi me dy banor të rinj, ku do t'i shohim që njëri vjen si shofer dhe tjetra si pasagjere. E di që kam për të shkaktu pak trazira. Ç'kemi? Jam sërish unë, Alba Pëllozhani, si që dini jam strugane, jam mosha 20 e sa vjeç. Se vendosa për të hyrë këtu në Big Brother, sigurisht në rreth parës çmimi, kryesorja. Se çfarë vijnë edhe të tjera rrugës janë gjëra ekstra plus. Për t'i parë